E shifni jo shumë qartë në Myanmar një fakt historik të që është genocidi i shekullit që bëhet kundra muslimanëve vetëm për atë se që ato njerëz kanë thonë se Allahu Azza wa Jalla është i vetmi që meriton të adhurohet. Kanë pranuar me jetu të varfër, kanë pranuar me jetu të izolum, kanë pranuar me jetu pa post, kanë pranuar me jetu ja bandjin në vendindjen e tyre. Ama se do del bota kryetarës së Myanmarit do t'ja jep çmimin për paq nivel botror. Pa kjo nga anë tjetër ushtron dhe torturon dhunë kundra njerëzve vetëm pse kanë thonë se Allahu është një. Kur s'kan qus armatim ata, kur s'kan bon dhe një krim, dhe një sul, dhe një vepër penale kundra regullit dhe rendit qëtetëror që e kanë, dhe kjo vetëm shtash ndodhë. Edhe bota heshtë. E nësë ma sa viteve, tani kanë fillu do të deklarata vetëm, me thonë se kjo nuk është mirë, kjo është kundra njerëzimit, për diçka në kryesoria nuk ka veprim të qafë. Me njën thonë, kështu, premtoj se do të ndihmojnë, do dalin krah për drejtat e njerëzve nga anë tjetër, ja apin çmimin e paqës kriminelit botror. Me fe budiste, që shtirën mediat botrore se kinë se kjo ideologji është edhe kundra asaj me shkel bumbare, me kini pa. Aq paqësori, të regojnë, nga anë tjetër, pse me qindra mijë njerëz masakrojnë, vrojnë, prejnë, vetëmit popull që njerëzimin, njerëzit i marin për së gjallë dhe i shtinë në varë dhe i mblojnë me dhe, janë këto budista. Nuk i dhja se të njerë e ka bërë kështo. Zotin arritë. E nga në tjetër shesin paqë. E nga në tjetër kështu bëjnë kësi krimesh kundra njerëzve. Këto gjera janë të njohura për neve. Kur'anin e ka mësun. Elhamdulillah. Dhe këto mësime kura thëmë o vëzër, nuk janë vetëm komentime të rëndom të atë ajeteve kuranore, por se është jetë për neve, që nga banë më suqej, më lërkë pamës, më të vedishëm, më të urtë, më të sjedhëshëm, dhe më të kapshëm për fejnë ta. Këto strategji që dikush me ndonë se janë strategji botërore top secret, që dikush i banë kundra islamit dhe muslimanve, kuronën e kam su se kështu bëjnë kjo kategorie njerëzimit. Këta njerëz me këto cilësi kështu bëjnë me juve, dijeni, jeni lartë pamas, jeni pak mas ju qelë. Se gjithë e një grup dhe të po që shtu mira, marveshe, ukri, e nga në tjetër, qaj njëti grup, e ndjerë një grup tjetër, që të athenë këtë marveshe dhe ko mu amë shumë e thikë mas shpine, që themi na në gjunë më cjesh populore. Zotin Arujto, Gazarë.